Inspektorati Shtetëror Shëndetësor po i kushton një vëmendje të veçantë zonave turistike. Vetëm në Vlorë janë inspektuar 950 subjekte, ku janë marrë 20 masa për ato biznese që u konstatuan pa kushtet higjieno-sanitare. Teksa ka inspektuar në teren zbatimin e masave nga anë e task forces ndërinstitucionale. Ministra e Shëndetësisë Okerta Manastiliu kërkoi që punonjësit e institucioneve të jenë në situatë gatishmërie. Të mundemi të bashkërendojmë dhe të koordinojmë forcat në mënyrë që inspektimi të jetë një proces i cili kryhet për të rekomanduar për masa për përmirësim, por edhe masa administrative, të cilat përgjat kësaj periudhe janë rreth 20 masa administrative, sepse jemi të vendosur për të mos patur asnjë tolerancë. Edhe ministra e Mjedisit dhe Turizmit, Mirela Kumbaro, kërkoi bashkëpunimin e bizneseve në këtë pikë të sezonit turistik. Nuk duam vetë të bezdisim bizneset, por kërkojmë bashkëpunimin e tyre dhe nëse duam ta përdorim këtë komunikim edhe publik, është edhe për të thënë që duhet që të jemi të gjithë në një interes. Një episod negativ që ndodh një restorant apo një hoteli dëmton imazhin e të gjithë sezonit edhe të gjithë Shqipërisë. Në Vlorë si në të gjitha zonat turistike janë ngritur stacionet e urgjencës dhe autoambulancat për t'u aksesuar në çdo rast spitali. Në të gjithë vendin numërohen 30 qendra shëndetësore verore me stafe, të cilat trajnohen në vazhdimsi.